Taktika e pabesueshme e qeverisë amerikane për të kapur emigrantët ilegal. Në faqen e Universitetit të Farmingtonit thuhej se ky është një institucion që do të përgatisë studentë për ekonominë e globalizuar. Studentët duhet të paraqiteshin objektin e këtij universiteti me çanta shpine, ndërsa qeveria amerikane e kishte futur këtë universitet në listën e institucioneve që kanë të drejtë të pranojnë studentë të huaj. Sidoqoftë, e tërë kjo ishte një kurth për emigrantët. Sipas dokumenteve të një gjykate të cilat u publikuan muajin e kaluar, Departamenti për Sigurinë e Adeut e kishte përgatitur një skem të jashtëzakonshme për të krijuar universitet të re, në të cilin nuk ka profesor dhe ligjerata, por vetëm agjent që më vonë do t'i arrestonin 161 qytetar të vendeve të huaja. Ndaj këtij veprimi të qeverisë amerikane ka pasur reagime të ndryshme. Këta janë studentët që po përpiqen ta përmirësojnë jetën e tyre. Ata nuk janë kriminal dhe nuk kanë ardhur këtu për të shfrytëzuar sistemin, ka thënë Amer Zahar, profesor i drejtësisë në Universitetin e Detroitit.